që nëvënau të dyja, gi, bre, hyri shohi, 25 euro të cigore. Dres që në barë cigore t'i pifti ora, be, a në veresi cigore t'i merë. Veroti 68, ko gjaj ka gro verati. Ilmija, 124 euro, kë më rëgjë dhe kalo, që a u bo me këto? Bërë shli mirë në kë. 8 janë azli, 46 euro, shushë dhe kjo hi bërgjë. Kush me porës blinë sen, Habibi që 3 vjetë 480 euro. Kërë pa të martu djallin gjatere. Halojsh, kreti që pas kalë partë. Kur në. Porët. Allah i le na falë se këtë joli pak bëbërtet për në e në orë porët me morë se e punë e ki. Që ishë më rëfithu bëbërtet, ploshkin a i, hej, oj. Porët! Që ti porët, që le kocën? Që ti mare porët! Që le porët, mare? Porët që ti, hej! Jo, a e me të plashkita qka? A peshe alti, hej, a peshe alti. Që ti morë porët, që alti i që është gjithë birka. Që ti porët? Ma se këne gabu adresën, pumpe e benzinit të pak ma poshtë, bon ka të këne një atri ma poshtë atje. Hej, nëse ti në orë marketës, aty janë nisër e mas nisër. Shush, marketin e orë në plasikita? Në për, të ti që ti porët. Ti anë e me për në kalëzën që me bua, porët mërë që ti? Djemë, ju ka këtë shumë amatera. Kuna me këtë shumë amatera? Ju ka këtë amatera. Se marketat zakonisht i vidhin, të na vidhin mishteria, vidhin punëtur të vidhin shefin, unë e përshamu dhe që më smuqa se pa vidhë se lafë. Po ju kuptaj kështë? O ti, hej, që ti mërë porët, me porët, hej, që ti porët? Po pasha, zëti centin sa kam se para gjusë ore këtë joli shefit i mushtë, mroma. Në dhe thash ta këshkyre pak ma heret? Qa di ta në ollo? Që ti porët se ki tua, tua, në gjepë që i ki? Po pasha, e rëpë s'kam. A po këtë punja? Kështë kë? Në mishteri, veç pak të të cëmë. Ka sa ki kilo në bëshi? Zavë të cëmë. Pjesë s'ki, a? Hajtë të nërliti, shkelëm ditë e shpia. Porët, ku i ki? A s'kam kështë, a pëshënë që ato? Po të qënaj, hajtë. Ditë në mirë. Djoli Sefës, a? Po. Okej. Sefë, a? Hej, që ti marë porët tua? Që ti porët tua? Që si jam morë porët s'ti, no? Pa, ku mi jam morë? Jo, a pëshënë që shtë funksionan markjeti, këtë veresi i kësojnë, ku mi marë porët, ma? Për që ata për thamin i gabim djerë. Po ju shë më kuptani, ju ka këta matera. Që shë hasti tërë si gata ati ragipi. Që shë ragipi një me më si? Ragipi? Që dhe ragipi? Kuj? Ragit jam të ragipi tjo. Po, po këna në gjotë e bre? Va i le qyshe dite. Qyshe dite, po nësi si hitjo të gjotë ati djelë të ragipi tjene. Po dy qyshe kja që asë më përshën dhe tas përna në ola se qa. I i ke prostë se më plase. Eqe. Sa pjo dhe? Pene që ty që s'pjo në gjatë qa? Nga veshi. Pena porët, dishka shatë kisi aty dhe. Po përshë dhe të skamë. A për mërë një do të qokolodët të ty? Jo me fa qokolodët, a vajnë. Fa qokolodët, qa me morë diqka se nga sa pa morë diqka s'po dole? A di qa më kam dhe grunë, i detë pa më tërë sa ka vijë. Pa sharëm të mishteria në sësit, në po që di nga me ju e qysh të mishteria vijë. Pa më tërë sa i mura e poshëme, pëtha shajtë më stivoj zonë garantim ka vijë, fëmija ka nevoj për ta nështë. O këshi, më se zga, qa me kop diqka se nga e në orë me vijë, do qa kishtë të ndurë t'i vëllë? Vletërja bërë, ku që në kanë shumë bërë qa? A bojmë kështu, masi veci pas këtë moskat, dhe varmatimin po, në në nësit vletërja, keni me adresa me këtë, se nësë që 2-3 vjetës, për unë me janë zilë bërëqin. Shko një rënë për shpia, kap një oporet edhe për imë për gjysë, mi jap një gjysë, mu gjysë e një mërë një, edhe dy portë knoshne. Okej, be. Hej. Sa e një koni këtua? As një fjoqë. Mas në rrimit, mas zhorsh. Mas zhorsh dhe mi bini porët qatë muni mi mlija, dhe djetë.